Të dërguarit amerikan dhe evropian për Ballkani Perëndimor Gabriel Escobar dhe Miroslav Lajçak pritet të qëndrojnë sot dhe nesër në Prishtinë, prej nga do të shkojnë edhe në Beograd në kuadrin të përpjekjeve për të nxitur palët që të ulin tensionet dhe të kërkojnë një rrugëdalje nga kriza në veri të Kosovës. Bashkimi Evropian tha sot se në këtë periudhë puna më e rëndësishme është që të ulen tensionet. They are going to follow up on the European and American calls. Ata shkojnë për të çuar më tej thirrjet evropiane dhe amerikane për Kosovën dhe Serbinë që të ulin menjëherë tensionet dhe të ndërmarrin hapa për zgjidhje të qëndrueshme. E platforma për zgjidhje të qëndrueshme është gjithsesi nëpërmjet dialogut të lecuar nga Bashkimi Evropian, tha zëdhënësi i Bashkimit Evropian Peter Stano, duke nënvizuar se bloku është i gatshëm të organizojë takim të nivelit të lartë ndërmjet Kosovës dhe Serbisë, kur të ketë kushte dhe kur të dyja ata pajtohen për diçka të tillë. Drejtori i grupit ballkanik për hartimin e politikave, Naim Rashiti, tha në një bisedë me zërin e Amerikës se faktori ndërkombëtar duhet të ndryshojë qasjen kundër problemeve të shfaqura në veri të Kosovës. Përndryshe, veprimet çfarë do të ndërmirren nga faktori ndërkombëtar, për shi jemi bindur edhe vizita e sotme e nesërme, ka të bëjë kryesisht dhe do të përfundojë kryesisht për në menaxhimin e situatës aktuale, uljen e tensioneve, po jo në zgjidhjen e tyre. Apo më mirë themi, do të eventualisht provohen, testohen veprimet të cilat do të shtyjnë situatën, si që janë ato mbajtja zgjedhjeve dhe eskalimi e ato, një moment tjetër. Nuk do të ketë zgjidhje. Do të vim në shtator dhe tetor me të njëjtat probleme. Grupe qytetarë serbë mbledhën sërish të hënën para ndërtesave të komunave për të kundërshtuar hyrjen e zyra të kryetarëve shqiptar dhe largimin e njësive të posaçme të policisë së Kosovës. Shtetet e Bashkuara dhe Bashkimi Evropian i kërkojnë Kosovës të largojë njësitë e posaçme të policisë nga ndërtesat komunale, zhvendosjen e përkohshme të kryetarëve të rinë në zyra tjera alternative dhe organizimin sa më shpejt të zgjedhjeve të reja. Nga Serbia ndërkaq kërkohet tërheqja e forcave të armatosura serbe të stacionuara afër kufirit me Kosovën dhe ulja e gjendjes së gatishmërisë, ruajtja e qetësisë së protestuesve në veri dhe sigurimi i pjesëmarrjes së serbëve të Kosovës në zgjedhjet e reja. Bashkimi Evropian të shtunën paralajmëroi se dështimi për të bërë hapa në shtensionim të situatës do të ketë pasoja negative për të dyja palët. Zoti Rashiti tha se faktori ndërkombëtar ka mbyllur sy ndaj sjelljeve të Serbisë dhe se perspektiva për normalizimin e marrëdhënieve po dëmtohet. Faktori ndërkombëtar po kërkon një zgjidhje për veriun gjithçka më pak se ndarje. Gjithçka për të ikur ndarjes ose për t'i pamundësuar Serbisë për ta ndarë Kosovën. Edhe atë me shumë pak ose fare investim në procesin e normalizimit të marrëdhënieve. Ky është procesi të menduarit dhe i të menduarit në qendrat e vendosjes dhe mendoj që ky është procesi më i deformuar që kemi pasur në proces të dialogut deri më tani. Ai thot se vetëm një mënyrë për të vendosur në binar këtë proces është një përcaktim më i fuqishëm politik në Prishtinë, që ulja e tensioneve të bëhet me një ofertë serioze për fshirë dhe asociacionin e komunave me shumicë serbe. E cili do të vendosë në Kosovën në avantazh dhe institucionin të Kosovës në avantazh për menaxhimin e situatës në veri. Më thjesht, po Kosova, po ta do të duhet të thosht e faktorin ndërkombëtar që ja asociacionin, ky është afati, këto janë konsultimet, këtë do tjetë procesi ndërtimit të asociacionet, po i të rendi publik, rendi siguris, do tjetë kompetencë ekskluzive e qeverisë e Kosovës. Në ndrysnim përëndimore, udhëhecit e Kosovës dhe Serbisë janë pajtuar që zgjedhjet e reja duhet të mbahen në komunat veriore të banuara me shumicë serbe, por kanë akuzuar njëri tjetrin për situatën në teren. Të hënën, lista serbe, subjekti kryesor politik i serbëve të Kosovës, tha se do të marrin pjesë në zgjidhje të reja, por pasi të jenë larguar njësitë e posaçme të policisë nga zona dhe të jetë themeluar asociacioni i komunave me shumicë serbe. Tensionet në veri të Kosovës pasuan zgjidhjet e 23 prillit, të cilat u bojkotuan nga Partitë Serbe. Kryetar komunash u zgjellën kandidatët e partive shqiptare dhe dërgimi i tyre në zyrat komunale nxiti reagimin e palës serbe që u hodh në protesta të cilat u përshkuan me dhunë të hënën, duke shkaktuar plagosjen e 30 pjesëtarëve të KFOR-it dhe duke nxitur shqetësime për ripërtrirjet e konfliktit në rajon. NATO ja tha se 700 trupa shtesë do të vendosen në Kosovë dhe trupat e tjerë janë në gatishmëri për t'u bashkuar forcave paqëruese nëse është e nevojshme. Për zërin e Amerikës, Leonard Shevo, Prishtinë.